ندرور مدرسه تباس جنراتور تبارا تمدرسه قلت علاء الدين يو دريتور دريتوري بتندرشمت رد كان في فاكولتي فيلولوجيك دريتور انستيتوت ده شوم تتير مليانه يو برشندس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Dhe me lejoni që nga pozita drejtore të mëdresës mesme Alaudin të ju uroj juve gjenatës 5 gjenatave të mëdresës mesme Alaudin në Prishtinë, se ullët në Prishtinë për takimin tuaj në sot, fillim ish këtu në kryesi të bashkisë islamet Republikës Kosovës e mas pastaj për të vazhduar takimin tuaj në ambjentet aktuale të mëdresës. Me këtë rast, shprehi knasin time që t'ju drejtohem në këtë takim tuajin, të gjenata të para të medresese ullë të themeluar që nga viti 1951. Me këtë takim, me lehenit ju them gjithashtu se medreseja tani më po fillon manifestimin shënimit të 70 vjetorit të themelimit të saj. Ndihem me fat dhe i emocionuar një kosisht nga pozita të cënë e mbaj sot, pra si drejtore me dresët të ju drejtuha me këtë fjallë rasti. Qëfar t'ju them? T'ju flasë për historiku në medreses, dirësa ajo ka filluar me ju dhe hëgjelarët dhe me dërezët tuaj, si më simlans të medreses, se ullët, pra historia medreses fillon me ju. Pra ndaj, ju nuk do t'ju flasë për te, nuk me takon mua, për këto foli dhe miftiu i nderuar aq më shumë, kompetent për këtë punë, por me takon të shprehi knasin time që po më jepet rasti të takoj ish profesor, pedagog, historian, madje edhe akademik të këtyre gjeneratave. 70 vite punë të medreses, pa dyshim se janë të gjata, dhe me shumë zhvillime në shumë fusha. Duke u ballafaquar me shumë sfida, por edhe duke u rreshtuar si duhet dhe kur duhet në zhvillimet në vend. Si dhe duke arritur sukseset pa numërta në formimin e kuadrove të reja nga ku dalën shumë gjenerata për të vazhduar rrugën e dijes në për universitetet të ndryshme prestigjioze në vend dhe jashtë. Me këtë rast dëshiroj t'ju njoftoj se medreseja që nga themelimi deri më sot sigurisht se ka pasur ndryshime dhe transformime të mëdha, si në plan program, kurikul e madje mos flasim edhe në kuadro, medreseja ka ruajtur mision në saj arsimimin fetar islam të nxënësve. Kur ju ishit në medrese, ajo ishte vetëm një medrese e mesme ullët, pastaj u transformua në medrese të mesme të lartë, me të cilin status vazhdon punën edhe sot e kësaj dite. Dhe ka ndruar pjesërisht kurikula e saj, prej asaj klasike në kurikul bashkohore dhe u transformua krahas shkollave të mesme të vendit, duke fituar edhe statusin e shkollës së mesme publike në Republikën e Kosovës. E mbikëqyrën nga Bashkësia Islame e Kosovës dhe nga mashtë nikosisht. Medreseja pësoj ndryshime edhe në kohë zgjatin e shkollimit. Në të shkollimi tani zgjatë 3 vjetë. Por u zgjerua shumë. Sot në medrese, mësimin e marrin 725 nxënës. 373 vajza dhe 372 djem. Të shpërndarë në 26 paralele. 13 paralele të djemve dhe 13 paralele të vajzave, duke përfshirë pra edhe medresen AM në Prishtinë, paralele ndarë fizike në Gjilan në Prizrenë që ka 7 paralele, dhe si vjetë është kompletu e paralele e Gjilanit ka 6 paralele dhe më 3 djemë dhe 3 vajzë. Këtyre nëzënzve u ligjerojnë mësimdhënës të kualifikuara të kualifikuara në lëndët përkatëse dhe të trajnuar vazhdimisht në kuadër të trajnimeve bashkohore të cilat e organizan mashtë, herë që u tash mashtë, herë mashtë pak, Bashkësia Islame e Kosovës dhe vetë shkollë, por edhe nga ekspert ndërkombëtar. Sot në medrese kemi kuadra të kualifikuar
Madje disa edhe me titullin doktor, shkencash, të cilët u legjërojnë Zanzve, aktualisht. Kemi të punësuar të rregullt dhe bashkëpunëtor të jashtëm, pa përfshi konviktin e vajzave, rreth 128 personel, qoftë si administrat, mësimdhënës, edukator, apo personel teknik. Punojmë dhe bëjmë përpjekje të vazhdueshme të rrisim cilësinë, nivelin dhe metodat e mësimdhënies dhe mësimdhënës. Jemi pjesëmarrës aktiv me nxënësit tanë gara komunale, republikane dhe ndërkombëtare, duke avansuar në mënyrën dhe llojin e garave që zhvillojmë her pas herë. Këtë vit, edhe pse ishte vit i pandemisë, COVID-19, ne ja dënëm të organizojmë për herë të parë garën e hadithit të pësurit për mesh 20 hadithëve të imam në Beujut, në Beujut, ku morën pjesë gjithsejt 26 garuas të gjithë njën individuale dhe undam mjaft të knashër, sa për kurizitet për meni që kanë fitu vendet e para të djemt dy kandidat me pikat maksimale që kanë mujtë. Dhe është dashtë të ndajmë vendin e parë në dysh. E njëta gjë ka ndohë dhe për vendin e dytë të grupi i vajzë. Për herë parë kemi marrë këtë gardë këti nivelli dhe kësti formati, por kemi pas edhe gara në dërkëmëtare, si që ka qenë gara e Kuranit, me pjesëmarë në vendet Balkanit dhe Turqisë. Të ndëruar, puna dhe sukses të medresesis vazhdojnë, por gjithmonë betemi të ndërgjeshëm se duhet punuar dhe avansuar vazhdimisht. Dhe paralel me rrethonat dhe kohën apo epokën e teknologjisë. Sepse ajo po zhvillohet me shpejtësi, sa që ne jemi të gatshëm dhe sa mund të jemi të gatshëm të prosperojmë me te. Ne mendojmë që jemi në trend dhe në rrugë të mbarë, mirë po kemi nevojë për ndihmë adekuate nga kuadrat të aftë dhe me përvojë që të avansohemi edhe më. Në të shërbej këtë takim i gjeneratës tuaj, që të përfitojmë nga përvojat tuaja. Ju uroj qëndrim të këndshëm, duke lutur të madhin Zot të ju jap shëndet dhe mirëqenie, ju edhe familjeve tuaja. Allahu ju bekoft dhe qoftë razi, i kënaqur me juve, ju falenderoj për durim.